Mirë, do të flasim për ekonomi, do të flasim pikrisht për fondin, i cili pritet që të akordohet për Shqipërinë, por jo vetëm, edhe për të gjithë Ballkanin Perëndimor. Diçka të tillë ka konfirmuar gjatë samitit BE Ballkani Perëndimor, krye komisioneri për zjerimin Oliver Varhelyi. Për të biseduar mbi benefitet, mbi të mirat që do të vinë për Shqipërinë mbas akordimit të këtij fondi, por jo vetëm, kam kënaqësi që të bashkëbisedoj me zotin Arben Malaj, ekspert ekonomie. Zoti Malaj, të përshëndes, mirëmbrëma. Faleminderit për kohën. Përshëndetje, faleminderit edhe ju. Çfarë do të përfitojë Shqipëria nga ky fond, i cili ditën e sotme është paralajmëruar nga Oliver Varhelyi, janë plot 6 miliardë euro për Shqipërinë, por edhe për Ballkanin. Ka vite që, domethënë, që është prezantuar ky projekt dhe është përmendur kjo shifër, e cila do të jetë për të gjashtë vendet e Ballkanit. Rreth 1.2 miliardë do të jenë grant nga Bashkimi Evropian, ndërsa 4 miliardë do të jenë kredit bankare nga BEZHI dhe nga BEI, Banka Evropiane për Investime dhe Banka Evropiane për Investime Kredit. Ne duhet të bindemi që përfitimi më i madh do të vijë nga reformat. Po të keni parasysh i gjithë planit, sipas procesit të Berlinit, ajo që është diskutuar në Tiranë bazohet në 4 shtylla kryesore. Pra si afrohet vendet e Ballkanit dhe tregu evropian që janë në konkurruese, sa i do bishëm është bashkëpunimi rajonal për të letësuar pasaj hyrjet në tregjet që janë në konkurruese të bashkimit evropian, e treta që është tërëmbësore, është që gjithka do t'jetë kushtëzuar. Pa tjetër, në fund fjallës të ti, Varhelyi e tha, nëse nuk kryen reformat, nuk ka para. Dhe janë reformat tërbisore, pra janë reformat e para, janë ato të funksionimit të shtetit ligjor, e drejta e pronës, kryesore, koncepti ndarjes pushteteve, pra janë tre pushtete, është legislativi, është ekzekutivi dhe është ai drejtësisë. Po. Dhe këto duhet të ndahen, të bashkëpunojnë dhe të kontrollohen. Po. Zoti Male, po, ju e thatë, ky fond në fakt për flitej prej kohësh, ka qenë aty, por tani me sa duket u vendosë që të alokohet për Shqipërinë dhe për Ballkanin. Pse pikrisht tani kemi bërë arritje të mdhane në këto shtyllat kryesore që ju sa po renditët dhe sa të thjeshtë dhe sa sfidës për Shqipërinë që të arri vërtet rezultatet dhe të kryej reforma, duke qenë se Varhelyi tha nëse s'ka reforma, nuk ka para. Pa tjetër, edhe do të kemi parasysh që ne gjatë tranzicionit kemi pasur disa iniciativa të tilla, ishte edhe iniciativa për paktin e stabilitetit në vitet 2000-ca, i cili u quajtë se ishte një plan Marshall, por në fakt nuk kishte mbështetje financiare dhe arriti disa gjëra të mira lecime të tregtisë, por kurrë puna për fondin nuk kishte. Në këtë rast kemi një premtim për një fond konkret. Po. Dhe që ta përfitojmë do të jetë jo lehtë. Bile është vendosur që fondet të jepen me dy transhe. Jepen një transhe pa të kontrollohet sa më përfituar reformat, pasaj të jetë transhe dy. Po. Bile është bërë dhe një paralajmërim i cili thotë, në qoftë një vend nuk i pason reforma, do të pritet deri në 2 vjet, ato do të rishpërndahen fondet. Ajo që është kryesoria, është fakti që vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të kenë parasysh parimin bazë të procesit të Berlin, i cili do të mbështesë projekte të cilat kanë impakt pozitiv në dy ose më shumë vende të rajonit. Por në këtë rast ne kemi probleme siç ka Kosova me Serbinë, siç ka Bosnia e Hercegovina me pjesën tjetër të Ballkanit, dhe do na duhet, faktë Shqipëria e ka këtë avantazh, që ne të se nuk kemi konflikt. Sepse ne nuk kemi konflikt. Po, po tha edhe një gjë Varhelyi, tha askush nga vendet nuk mund ta ndalojë tjetrin për të ecur përpara nëse kryen reforma. Dhe kjo ishte shumë interesante, ishte lajm madje diçka e tillë. Unë besoj se nuk do jetë atë. Nuk do të jetë. Edhe parashikimin që thotë Bashkimi Evropian, që për 10 vjet ekonomia shqiptare do të dyfishohet, nuk është i shtatë. Pse nga niseni? Ne si ekonomi. Dhe sepse ne si ekonomistë themi, sepse do ta shikosh dyfishimin e të ardhmes të vendit, do të pjesosh në orën e 17, me për shkakun qofse rritja e të ardhmes përfshin 2%, ti do të 35 vjet. Qofse ishte 12%, siç ishte në Kinë, në hapat e saj të para, se tani ka rënë aty 2-6 vjet. Që ne kemi dyfishim të rritjes ekonomike, ne na duhet një rritje mesatare 7% në vit që të krosojmë brenda 10 vjetë e dyfishimit. Por ne kemi vitet parashikuara ta një vit avolit që rritja ekonomike Shqipërisë do tjetë 3-3.5%. Dhe që se pjesën e partë të 10 vjeqare të shkëdhejnë 4%, duhet që pjesën tjetë dhe shkojë 10%, që është e pa mundu. Me gjitha të,
dhe të shfrytëzojmë çdo mundësi pozitive që jep ky projekt. Do që besoj që vendet do të stimulojnë edhe në aspektin individual, por selbi procesi i Berlinit, kurse kush ka vendet të më shpejt. Puna është i gjithë bloku i Ballkanit Perëndimor, ku ka akoma hije të konflikteve të shkuarës të trazuar, do të arrim të dalim i vetëm, do të arrim të bashkëpunojmë, do të arrim të aleçojmë bashkëpunimin rajonal apo jo. Po, i gjithë Ballkani ka konflikte, përveç nesh. Urdo? I gjithë Ballkani ka konflikte, përveç nesh. Ja, tani, besoj që konflikte më kritike janë ato që vinë nga Serbia dhe Bosnia Hercegovina, sepse Mali dhe për shumë nuk ka në një konflikt të hapur, po ka presionin e forcave pro-ruse në zhvillimet e politike. Ose Maqedonia e Veriut, ta sushimit ma të bëri me kërkesët këmbushet të Greqis, që ndryshoj deri dhe në kushtetutë. Ama ende duhet ndryshoj kushtetutën? Kjo është një veto e vërë nga Bulgaria, dhe duhet kemi parasysh që ka diçka në historinë leadershipit bashkimit Europian që është dobësua leadershipit. Më para, ishte Gjermania, Franca, që ku ngecë që i marrëve në 2-2 vëndëve, ishin ata që leconin dalin nga kriza. Tani duke se ka rënda ajo fuqit, me qita të duhet jemi optimist, se të në rastin e Hungarisë, për antasimin në NATO, Suedisë dhe Finlandës, ma eja arriti që të mbëjë presionin pozitiv, dhe Hungaria edhe se kjo i bërë njësën bashkë me fuqin, për fundëmisht të kuptim pozitiv, ku do të zuan dhe nuk e të nguar të shumë gjerimin e NATO. Po, zoni Marja, me qënë se jemi këtu, doja dy pyesja, ju si e shihni, është një nxitim i Bashkimit Evropian për të përfshirë qoftë edhe në forma të tilla nëpërmjet alokimit të fondeve edhe duke rritur ekonominë për Ballkanin Perëndimor apo vërtet Ballkani Perëndimor ka pasur rezultate në këto reforma thelbësore? Shikoj, po të jetë për rezultate të ndryshojmë indekset ndërkombëtare. Për shumë, po qikojnë Bezhi ishë nga institucion më specializuara që u ndërtua bankë për ndërtim dhe për fillim, për gjithë Europën lindore. Dhe në qofë se ajo në raport në shantë të tranzicionit, ka tre konkluzione për Shqipëri, ndjesh gëndim, sepse tre konkluzione sa ishë në Shqiptarët janë në vëndi më i pakënajshë me tranzicionit. Biznesi në Shqipëri e ka fitur suksesi me lidhjet politike. Dhe me keqja për braktisën Shqipërisë dhe suksesi individual është kushtëzuar nga lidhjet politike. Kështu që krijohet një sinergji pozitive, po sfidat mbeten të mëdha, prandaj Bashkimi Evropian, sigurisht kryesorisht krijon një sinergji pozitive, por e pati si thua përgjegjësinë para publikut, edhe kasa pavutësve Evropian, kur tha që çdo gjë është kushtëzuar në reforma. Po, ishte shumë i qartë. Reformat janë të reformat kritike. Po, doja dy pyesje gjithashtu edhe për sa i përket fondit për Kosovën, 950 milion euro në Mosgaboj. Fondi mjaftueshëm për Kosovën, a do t'ja arrijë ajo që ti përthith të gjitha si rezultati performancës mirë në reformat thella shtetërore? Besoj se Kosova, sidomos në zhvillimet e fundit, ka krijuar një vlojë zhvillimi të faktorëve tanë strategjik. E para janë problemet që janë krijuar në bashkëpunimin me partner strategjik, në kulturën e bashkëpunimit. Për shumë, Banka Qendrore e Kosovës ka të drejt në atë që ka bërë për dinarin. Dhe asni partner strategjik, as BE-a dhe as Amerika nuk e thot këtë vendimin. Po. Por, i thot këtë dy gjëra që Kosova do t'i këtë parasysh një. Ti nuk mund bësh një veprim, edhe si Banka Qendrore, duke mohuar mundësin për të konsultuar. Dhe mbi të gjitha, kur konsultohet me palën që preket. Nuk do të t'i mash leje sërbis, për vendosu këtë regull. Por ke detyrimin e bashkëpunimit që t'ja njoftosh. E dyta, s'fa kërkot, kërkot është trivje në kohë. Unë nuk besoj se është, kur ka vepruar dinarit në Kosovë, që nga vitin 2001 dhe në vitin 2024, 23 vite, nuk është në sakrifice madhe të ashtrisë dhe 6 muaj. Po, e dobëson apo e forcon heqja e dinarit, zoti Male, Kosovën? Shiko, sa me përqëndruar këtë moneda kombëtare, aqë më mirë transmetohen politikat monetare në ekonomia i vëndi. Duhet kemi parasysh që fakti që Kosova, Mali zi, për shkak të dominencës si fishe doqmak, kaluan me një e euro, do të që politikat monetare në bankës qëndrore të Kosovës janë të kufizuara si që janë ato të Gjermanisë dhe të Italisë.
dhe funksioni kryesor i bankës është parafrimi i kuadrit ligjor, reaksia licencuese dhe mbikëqyrëse. Po. 950 milion euro për Kosovën, të mjaftueshme, po jo. Unë them që shifrat nuk janë ato që duhet dëminojnë debatin. Edhe se kur ti marrë 960 milion, qofse shteti nuk funksionon në rregull, ose qofse Kosova humbet mbështetjen e partnerëve strategjik. Po, këtë e tham. Sfidat e saj bëhen të vështira. Po, këtë e tham. Po nëse do të flasim për ekonominë e Kosovës, në gjykimin tënd si ekspert i fushës, në cilat kushte ndodhet? Un besoj që është në një pikë kritike që i faktori politik, duke e filluar nga kryeministri, duhet të bëjnë maksimumin për të mos krijuar asnjë pengesë, asnjë vonesë, asnjë deformim në bashkëpunim me faktorin e kombëtarëve. Në fund fundit mund të jepë 900 milion euro, që do të jenë për një periudhë të caktuar. Po, në shirje. Po, në qoftë se konsiderohet vendi paqëndrueshëm, bien investimet private dhe të huaja. Po, patjetër. Shuma që hidhet nuk e përfshin këtë që humbet. Prandaj unë nuk fokusohem shumë te shifrat, fokusohem më shumë te efektet që japin politikat publike dhe cilësia e qeverisjes. Do të jemi ne të parët për sa i përket arritjes së reformave, nëse do të bënim një unë besoj që vendi ka bërë hapa pas. Dhe nuk e them këtë, më vjen shumë keq të flas keq për vendin tim, por duhet kuptojnë që problemet e mirë qeverisjes, rrisjet e korrupsionit të rritur, rrisjet e kapjes së shtetit, mungesa e konkurrencës, pra nuk janë thjesht konkluzionet tona. Dalin fash, raporti i Bezit ishte për mua më krijon të ndjej zhvillimi për vetveten, jo për të tjerët, sepse nuk kemi çfarë bëjmë hapa pas, mund të ecim nga dalë, dhe duhet të rrisim shpejtësinë dhe cilësinë e reformave, po hapa pas nuk duhet të bëjmë asnjëherë. Asnjë forcë politike, pa si është majorantë apo është në opozitë. Qartë, do t'i malajtë, falenderoj. Tensionimi i parlamentit, po, tensionimi i parlamentit është hapi parë. Ne jemi shqiptarë, jemi qytetarë, pasaj nuk mundet që mbahet 6 muaj bllokuar parlamentin e Evropës. Okej, opozita ka të drejtat e saj, por nuk mund t'i realizojë të drejtat duke bllokuar parlamentin. Nga ana tjetër, majoranca do të kuptojë që pa që të sënuar situatën, rrezikohet dhe cilësia reforma, dhe e vonesën. Marim rasti konkret, është reforma zgjedhore. Zbëhet do të pa patur një angazhim dhe të opozitës, mund që gjithë përshirëse, jo të zgjedhin të saktuar atë opozitës. Po, po në kushtet kur Bashkimi Evropian nuk i vendos kushte majorancës, me sa duket nuk është problem. Jo, po mos më ditoni, kushtet janë kur të analizohet reforma. Qartë. Kur vina atje, do vjetë dhe kushtet. E kuptova. Gjeni zgjidhje për situatën që keni krijuar në parlamentin e vërtetuar. Dhe duhet ta gjetë të dyja palët e një palë. E kuptova. Do të dimale, falinderit shumë, të rrujmë brëmje qëtë.